Lideri i VMRO të PMN-s, Ristian Mickoski, nuk përjashton mundësin që para 15 tetorit mes opozitës dhe pushtetit, të arrijet marveshje mbi propozim ligjin për prokurorin publike. Grupet e punës janë duke komunikuar, për nuk ka paralajmërime për takime zyrtare. Absolutisht se po, ne jemi duke punuar në këtë drejtim, për nuk kemi takime zyrtare. Komunikojmë përmes dokumenteve zyrtare që dërgohen nga të dyja palët si propozime. Kjo është e gjitha. Nëse ka diçka konkrete, do të njoftoheni. Ne nuk bëjmë takime të fsheta nëpër korridore, tha Ristian Mickoski, kryetari i VMRO DPMNE-s. Kryeministri Zoran Zaev thotë se nuk është i njoftuar mbi parafrimin e qëndrimeve mes grupeve të punës. Unë nuk jam informuar për parafrimet të qëndrimeve. Shpresoj të veprohet në këtë drejtim. Për mua 15 tetori nuk është vonë. Asnjëherë nuk është vonë për marrëveshje më të rëndësishme për shtetin, pohoi Zoran Zaev, kryeministër. Së fundi opozita ka kërkuar që teksti i ligjit për prokurorin publike të dërgohet për mendim në Komisionin e Venecies, ndërsa pushteti akuzon opozitën se me kërkesat e saj pretendon përkeqësimin e ligjit aktual.